Përshëndetje, sot do ju prezantojmë me setin që keni kërkuar kaq shumë, edhe ka ardhur këtë ditë, është setin për pastrimin e fenerëve. Këto janë letrat e ujit, cilët i kalohen në fillim. Kalojmë me Ky është seti, ky është pjesa e udhëzuesit, kjo është pjesa e solucionit, një shishe ka 800 gram. Kjo është pjesa se si mund t'i bëni, domethënë, pjesën e ndarjes së fenerit. Kjo është municioni i kësaj. Karikusi. Dhe kjo është ky është sfinxheri që e kaloni paraprakisht pas letrës së ujit. Dhe këtu kemi pjesën e e pajisjes e cila bën ngrohjen e ngrohjen e solucionit. Është set profesional, me një të tillë mund të bëni disa makina dhe mos harroni në momentin që mbaron solucioni ju mund ta porosisni veçmas, kushton 15000 lekë. Ndërsa seti i plotë është 50000 lekë.